Candidati i rilindjes demokratike komtare për Tetovën, Izet Zeqiri, e ka filluar fushatën e tij parazgjedhore para kompanis EVN, njësia rajonale në Tetovë, duke e akuzuar këtë kompani për mos korekcin ndaj qytetarve. Kjo kompani vetëm në vendin ku grumbullon të holla e ka të shkruar në gjuhën Shqipe, ndërsa në faturat janë vetëm në gjuhën Macedonase, thekson Zeqiri. Çështja e pagesave të larta të cilët paguajnë qytetarët si rezultat i kyqes në rjetin elektrodistributiv, ku ato çmime janë aq të larta dhe krahasohen me standardin Austrisë, ku në Austri rrogat mesatare janë dikun të 4-6.000 euro në vit, kurse në Republikën e Maqedonisë nuk mbrinë ato as 2.500 euro në vit. Dhe po të analizoni çmimet që i ka kë institucion për kyqen e rrymës elektrike, fillojnë nga 500 euro dhe përfundojnë dikun të deri 3-4.000 euro për qytetarët. Këtu dëshiroj të venë pa edhe çështjen e mos angazhimit të komunës të Tetovës, posaçërisht në hartimin e planeve detale urbanistike. Even të gjitha ato institucione, të gjitha ato persona fizik të cilët nuk kanë plane detale urbanistike, ata paguen jashtë standardit dhe çmimi jashtë standardit nuk është 500 euro, është deri në 3.000 euro për kyqjen në rjetin elektrodistributiv. Këto janë çmime domethënë të papranueshme për qytetarët dhe në të njëjtën kohë ne apelojmë dhe do të kërkojmë që nesër në të ardhmen, po që se ne marrim përkraje nga qytetarët planet urbanistike të blokut 21, 34, 42, 67, 80, 94 dhe 97 dhe planet detale urbanistike tjera të sjellen në komunën e Tetovës, që qytetarëve të jepet mundësi që kyçja në rrymën elektrike të bëhet me çmime më të pranueshme për standardin e tyre, jo me çmime drakonike që në fakt është një vjedhje e qytetarëve të Tetovës. Kandidati i Rilindjes Demokratike Kombëtare për Tetovë, Izet Zeqiri, tha se ai në këtë fushat nuk do të merret me oponentët, por me problemet e qytetarëve.